10.000 euro bëge pare për Kosovë ish me hongër, po tham, për ushqim, për me dalë me shiju ditën e javën e qysh asi, është shumë. Kam ble troje këtu, kam ndërtu shtëpije, dy lokale kam këtu, edhe investimin e madhe kam bërë që tash në Zvicër, se kam ble shtëpi, po. Po kjerrë tash sot, sot zor me bo, po kjerrë ki sot dush, ki varet qysh e ki gjendjen, ki je marak kerre, ban kerre, je marak në biznes, ban biznes. Nuk e di tash ti shumë kosovar të, na e kam marrë me kredit, po ne pasha marrë me kredit, e kam marrë se ne e paguj ata. Po me dikon familjes, apo? Po, gruja. A gruja? Shoqja, po. Pas kam duhet emocione për kamerë, sa? Jo. Baj, çfarë pyetje, çfarë Ah, rastëse. okej. Ku jetoni fal? Jetoj në Zvicër. A, në Zvicër. Kena pasur shumë Zvicrës në Prizren. A keni Po, pushim? Vinë se vinë kanë pushimet, po. A do Që sa viti je në Zvicër? Oh, pi 97. Ko, gjë shumë, a? Po. Po i bjen që pas ke dalë fëmi? 16 vjeçar, sot. 16 vjeçar. Po, A më tregon, a je me familje atje? Me familje, Edhe po. prindi ke atje? E, prind së më jetojnë, po, i kam pasë e prind, po. A, më bje keq. Po. Që sa ka ndruar jetë prind? Nona e ka afër 4 vite, çto. Është sigurisht shumë bje madhe shumë, kur si ke prind. Jeta që si soje. Kjo është jeta. A më tregon atje me çka mirësh, çka punon? Punojmë normal, si tjertë, grupet qartë. Punojmë në një fabrik. Fabrik. Po. Sekret, biznes nuk keni t'juin. Jo, s'kam. A është e vërtet që kur qartë, shumica kur të vinë thonë mas pakti 10.000 euro i harxojmë. Po tash më varet, s'po di. Unë nër... Po më varet kejt be, se s'un i bazë e kejt tonë, varet qysh e ki tonë, qysh e ki. A po beson ti që 10.000 euro me një pushim mund mi harxhu? Varet sa rrin, çka ban. Nëse nuk e dhez kuzhinën në shtëpi, ka harxhime. Nëse punon dyshon në shtëpi han, s'është e mundshme. Nëse ndërton diçka, mundet mi harxhit, a për hapi s'besoj. Ama jo Shumë është. 10.000 euro më i harxhu mund. S'kojnë, Shumë, s'besoj. shumë është. A s'po i beson kësaj? A është e vërtetë? Se besoj. Shumë është. 10.000 euro bëge pare për Kosovë ish me hongër, po tham, për ushqim, për me dalë me shiju ditën e javën e qysh asi, është shumë. Po që është pak disa kanë veç për një bo vak emër vetit. Po tash mbaret me pe i gjenve, nuk është, nuk kem tonë nësaj. Mbaret kejt qysh e menaxhon veten, në menaxhosh mirë, që ato pore, s'besoj se shkojnë, to shumë është. Ti parafërsisht sa e harxhon, fal që po të pyes. Të unë në mbaret, kejt ndryshe është, s'po di. Unë s'kam obligime, kam veç se shijoj pushimin tem edhe kthejna. Se ato sene çka ndërtim, ato sene i kam kryu në këto, s'kam. A i shkruaj a? Po. Si një investimi më i madh që e ke bë. Deri tash. E, mbas luftës kam bo, Çka ke bë? 2001-ën, kam ble troje këtu, kam ndërtu shtëpije, dy lokale kam këtu, edhe investimin e madhe kam bërë që tash në Zvicër, se kam ble shtëpi, po. Bravo. Po, e, që aty kam pas pajge shumë dhona. A vlen një investim me bë jashtë? Ja vlen, pse jo, nëse të jetë biznesi ose do më uratu me një shtëpi o me një asi, pse s'ja vlen? Ku do të jesh, o, ja vlen. Tregon, a kishte dashur që fëmia jot në të ardhmen me qenë me ardhë në Kosovë këtu, për me investu diçka, ja vlen, ose vetë. Po ja vlen, be, pse jo, po, këto e mirë, pse jo. Më varet ku do të jesh, si këtu, si atje bizneset bëjsh mirë, ku do të shkojsh mirë është. Në përgjithësi Kosovë, që shu presin kur ti? Tash të kjo pyetje, Pyetja më e famshme që ja bëj. që se e bani ju gazetarët, tash ti e... Po. Ai se më pret mirë, e pres edhe unë mirë se të më vjen. Tash s'po di shumë më thonë. Ka ndryshu koha, s'di shumë më thonë për ta. A ma mirë, na ju presim juve, a ju neve. Po tash varet me kejt nësajmë. S'kam dallim. S'ke marrë dallimi që Ja, s'kam dallim. A më tregon, përveç këto investime që ke bën, në kera je Marok. Ka një Kjerë investim. jam konë marak tash, jo fort. Çka kera për shembull ti vozit? Po tash ti... Po kjerë tash sot, sot zor me po, po kjerë ki sot dush, ki varet qysh e ki gjendjen, ki je marak kerre, ban kerre, je marak në biznes, ban biznes, tjera sene ban, shka dush, bëjsh. Tash mesatar të kera ti, e? Unë edhe një, Cili kerri ti vozit tash? Kam një, ku, që shtote kam, një Mercedes C-klase kam, një Golf 6. Mashallah. Po. E. Qa, pra po kanë mirë me kera. Po e po duhen, çka me bo? A mendon që disa vinë këtu, pa i përjashtuar disa që do marrin kredita vinë me kera këtu mendojmë që na i kanë ble vetë. Se unë në moshë kredi, unë jam i zoti se e paguj. Normal, është kjo. E tash nuk e di, tash shumë kosovarë të na e kam marrë me kredit. Po ne pas e marrë me kredit, e kam marrë se unë e paguj ata. Ose mos e paguj që më marrin kerrë. Po ato kredina, unë s'kam s'm ka rasti të tash për kerrë me marrë kredina. Po ka se ndodh, ata muj me prit, se kam problem, edhe muj me marrë, edhe muj me pagu, edhe krejt, s'është problem ajo, nuk e di se i marrin këto në për. Po ja vlen. Ja vlen, se ja vlen, se ki se puna për rezit kalon ma lehtë edhe puna paguj shka dale edhe pse jo. Edhe ki me rota? Edhe ki me rota, mund është me përballu. Prapë se prapë keni pagu vetë ju ato. Po, normale. Kjo është. Po. Nuk është që jam kundër unë. Ja. Ajo është shpëtim gati. Po. Për këtë njerëz. Po. Këtu një mesazh, si një person shumë i sinqertë që kuke, gjithë atyre që jetojnë në diasporë. Shill. Respekt për tonë. Faleminderit shumë për kohën që ndore. Hajde.